Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Pranverë, gjatë shtektimit për në Jeruzalem, udhëtari gjerman nga Kölni Arnold Ritter von Harf bën një ndalesë disa orëshe në portin e Durrësit. 1824, Lord Byroni ndahet nga jeta në Greqi ku kishte shkuar për të mbështetur luftën greke për pavarësi nga Perandoria Osmane. Edhe sot ai konsiderohet si hero kombëtar grek. 1882, vdiq Charles Darwin, zhvilluesi i teorisë së evolucionit. Darwin punoi mbi teorinë e tij për 20 vjet. 1897, zhvillohet maratona e parë e Bostonit, frymzuar dhe organizuar nga atletë amerikanë të sapo kthyer nga loret e para olimpike moderne në Athinë. 1896, maratona ishte gar vetëm për meshkuj. 1943, në geton e Varshavës filloi kryengritja një nga të parat masive kundër nazistëve. 1971, Sierra Leone u bë republik dhe Siaka Stevens presidenti saj. 1993, des guvernatori Dakotës Jugore, George Mikkelson, së bashku me 9 persona të tjerë, pasi aksidentalisht u rrëzua aeroplanin në të cilin lutonin për në Iowa. 1993, rrëthimi në Waco, Texas, përfundoi kur forcat e FBI-s u zhvendosën në kompleksin e degës Davidiane duke hedhur gaz lotësjellës. Anëtarët e kultit i vënë zjarrin ndërtesës duke shkaktuar vdekjen e 80 personave. 1995, ndërtesa federale Alfred Murrow në Oklahoma u shkatrua nga një makinë bombë. 168 vet duke përfshirë 19 fëmijë u vranë në sulmin më të rënd terrorist në historinë amerikane deri në atë kohë. 2005, kardinali Joseph Ratzinger i Gjermanisë zgjidhet papë dhe merr emrin Papa Benedikti XVI. Ai befasoi botën kur më 28 shkurt 2013 da dorëheqjen. 2013, u arrit marrëveshja e parë lidhur me parimet e qeverisjes dhe normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë.